Aksidenti rënë në Korçë humb jetën një person. Një aksident me pasojë vdekje në një personi ka ndodhur para pak minutash në fshatin Rembec të Korçës, ku një makinë ka dalë nga rruga duke e zënë drejtuesin e mjetit poshtë saj. Në vendngjarje kanë mbritur forcat e policisë, ndërsa ende nuk dihet mosha dhe identiteti i viktimës. Paraprakisht nuk ka akoma një version për shkaqet dhe rrethanat e aksidentit të rënd, por grupi hetimor po punon për zbardhjen e tyre.